Unë prej Zvicrës, një zonjë, kur ka ardhë ka lypën çajin për punë të shtatzanisë. Ishte dikun 2-13 vjetë që nuk ka pas fmi dhe ka tentu mënyra ndryshe me gjetë fmi, s'ka mujtë, dikush e ka orientu te une, edhe kur ka ardhë, ja kum kallzu procedurën, ja kum tregu edhe çajin, mujna edhe me kallzu pak çajin, e ka marrë, e ka përdorë një muj ditë, mbas një muj ditëve, në vërtet një muj e gjysë, që ashtu në më ka lajmu me SMS që o kry ajo punë. Pastaj ka ardhë, ka marrë edhe një herë për një sebep të vetin, edhe ati ka kry punë. O konë fantastike ajo kohë. Ato një kam 8 raste që kanë me shtatzona, shkake se kjo është në gjendje të egër. Ky mlidhet pak me vështirësi, mlidhet atje në gjendje të egër, duhet me marrë të në me kujdes, me terë, në si mënyre, s'guxon as pak myk me pas në ta. Në thonë myk i dush më rujt. Terët mirë, të na kompletohet, bëhet gati për shitje, kur vje klienti duhet m'ja spjegu preciz se qysh me përdor, mos me bo hile, jo sot pe pi, 3-4 ditë mos me pi, ashtu s'ka sukses. Kështu që qaj klient që shkon strikt, edhe e përdor, rezultati vetë ka zënë, si ka ndodhë në qëtë rastin që e përmenët më herët.